Pjesa e tretë dashurmish, kuqëllon dy ditë para, një ditë para Champions League-s është me të vërtetë emocionuese sepse ka dy rikthime të mëdha. Është ai Ancelotit, por mbi të gjitha ky i Guardiolës në Camp Nou. Kemi një super kronik të përgatitur nga miq tan Glendin Albani dhe Endi Tufo, pastaj këtu me diskutimet ta ndjekim. Dybala e nisim komentin me ju si një tifoz i vjetër i Bayernit, vjen të mërkurën me shumë mungesa Bayerni, si mendoni se mund ta përballoj Barcelonën që në fakt në shifra duket e frikshme? Po, është vërtet që kjo është një gjysmëfinale ku Barcelona hyn favorite. Ti themi gjëra trot, më vete. Është që më mirë të ishte rezervë Robinit se rezervë tek Indri. Po, ku e thash, domethënë Bayerni e shiti Shaqirin tek Interi, i cili Shaqiri ishte i vetmi zëvendësues Real i Arjen Robben edhe në cilësi lojtari. Një lojtar që kishte realisht nevojë ky Bayern një lojtar që krosson me të majtën dhe luan me të majtën, e hoqi atë dhe sot që Robben s'luan, nuk ka me cilin të zëvendësoj. Qoftë Alcantara, qoftë lojtarë tjerë, nuk është se pavarësisht Alcantara në neshin e dytë me Porto justifikoi blerjen në emër të Guardiolës. Nuk e di, ndoshta Bayern Munich sigur gjërat të shkojnë mirë dhe Bayern Munich të kualifikohet, ndoshta Bayern Munich do e rikonfirmoj Guardiolën. Por unë besoj që në fund të sezonit Guardiola ndoshta interpret marrëdhëniet me Bayern dhe besoj se Bayern do nisë një histori tjetër me po e ka bërë gati, dihet që është zamëri. Po, sigurisht drejtori teknik, paktën çfarë shkruajnë mediat gjermane mund të jetë okay. Profesor, nëse të dy ndeshjet do janë njëkohësisht Juve me Real dhe Barcelona Bayern, kë do shofësh? Gjithmonë Bayern. Gjithmonë Bayern. Gjithmonë Bayern. Prej Bayernit apo prej Barcelonës? Me Bayern. Prej Bayernit. Prej Bayernit sigurisht, edhe unë përsëri shpresoj që Bayern mund të kapë diçka prapë. Edhe në këtë gjendje mizerabël që është. Ska si tifoz Barcelonës, po ti me këti, me ati me Juventus. Si do e dalë Juve me Realin sot në darkë luaj? Unë guxoj të bëj një parashikim, nuk e di sa e sakt do jem, po besoj se 2-0 për Juven. Për Realin. Dhe... Për Juve, tha gocë. Për Juve, unë po flasë për Juventusin. Po, mos jam tifoz e Juventusin. Jam regull. Se ka që pak 2-0? 2-0 është një zbje prej rezultat që... Duro, një fjalli, pse Juve në finale, pse Juve shkon finale? Jo, mendoj që të gjithë, në më thonë, duke u njësër nga ecuria e fundit e Realit, Bayernit, Barcelonës, në vitet fundit, mendoj që kanë arruar Juventusin, i cili ka dominon kampionatin italian, në më thonë, prej kohësh, prej 4 vitesh tashmë, dhe mendoj që... Mendoj që do të bëjt pa mundin për të quar emrin e vetë ati ku... Me katonatën që... Onda, dhe normalisht jam i knaqur që të tjerë të konsiderojnë ashtu, për mendimin tim Juventusi do tjetë ajo që do të bëjë surprizën ose më të sakt do të bëjë më të bugur të Champions League. Redi, ju bi dy opinione. I pare njerë që po vazhdojmë të befësojmë nga moshat shqiptare. Ekipi shtatë mjeqar me Alban Bushin tashmë fiton me Malnezi, me Armenin dhe me... Jo, luan nesër në një lishit e të fishme. Ju ati e në turne dërëzhat e tjera pozitive Barazimin që u lidhëm me Skype me Brazilin. Një opinion për këtë dhe një fjallit e për... Po, për atët parën, disituam, unë bëdhë me sukses një turne jashtë me skuadra shumë të forta, të cilët ishë Brazilin, Meksika, Kosta Rika, e tjera tjera. Këtu po luajmë një turne me ekipin kombëtar U17, dhe cilën e drejton Bushi dhe janë lojtarë nga kampionati jonë, pra, po jepet vlerë dhe këti kampionatet të cili nga kanë kritikuar gjithë të vitës se nuk është stimuluar, pra. Dhe po bërë një turne shumë dinjitoz, pra, është një turne në kuadrë të zhvillimit të futbolit të fëmijëve, i organizuar nga UEFA, që na e ka lënë neve, na e ka besuar neve, dhe them drejt në dy ndeshje para ka qenë shumë pozitive, dy fitore. Nesër luajmë në një ndeshje cila me një barazim, do të në shala është në një augur i mirë, me një barazim mund të dalim dhe të parët, mund të afitojmë pra të turne, me një barazim nesër. Po dhe Alban Bushi trener më pëlqej ka shumë. Ati është eksperiencë e parë dhe është një fillim shumë i mbarë. Shumë i mbarë për Bushi, një urojmë sukses në këtë karierë gjatë. Kemi. Tre golat javës, goli parë Wolfsburg. Si golat më të bukur, jam përzjedhur. E mbytet e Olandi. Jo, jo. Po flasim. Po flasim për Wolfsburgun, që si u mëndë në Napoli. Mos vdek kur këtë futbolist. Zihem si në vatë dhe javë në barë. Sukses e kjo. Zihem. Bala, urime dhe... Do vishtë enden... Pa tjetër, unë vinë me Marina dhe me Gea. Po dakord. Ke zona VIP. Biletat në uli çik nëse. Jo, jo, jo. E përballon ti aq sa për qëllime bamirësie, kështu që. 100 lek ikën nga shtëpia. Profesor sukses. 100 lek për njerëj. 300. Sikur nuk e dëgjoj rreth. Shikon, ne vazhdojmë ta respektojmë atë që goca do i fanes.
Po jo, ke te derbi, jo te ndeshja miqësore me Gjermaninë. Talentin do të vim gjithë atje. Duro suksese, gjaja fjala fundit për ty. Fjala fundit do uroj një fitore për Juventusin nesër, sepse të paktën ti gëzojmë një fitore të Juventusit, meqense sot nuk ju gëzova dot fitore të Tiranës. Një puthje nga ato të fiksit për shqiptarët. Oh. Red Juve javë sa më të mbardhë. Faleminderit që qëndruat me ne deri në këtë orë. Dvona do të jemi thonë tjetër deri atyre. Natën e mirë.